Ana. Griot. Ama Ana. Griot, pourquoi là? Griot. Griot, la Hawaii. Ana. Ana, hein? La la la. Ah, mais tu as dans une brume. Waouh. Ah, c'est une grave. Quoi, il y a dans une Mais tu as c'est long, toi. Il y a ce que tu as dit. Tu as dit que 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 Po flasë, po flasë në perspektivën time. Kështu e pam, se ka lëp mirë ishte po si. Ideja që ndronë që u bëka shumë kohë që takoj njerëz, edhe nuk takoj një njeri që të më pëlqej vërtet, edhe t'jem entuziaste, edhe kur t'jem të nesër me t'em, wow, edhe t'kem dëshirë për t'i shkruar. Se që ndodhim, edhe që më abit është bëndë të kjo? Se di, më abit e t'i shumë, le temi mua, biset shumë kualitative, asgjë nga ato që mund të mendoni ju se mund flitet në një takim, referuar faktit që... Pa, që ke gjokë që në madhë? Me gi, jo. Pa, dhe që pas ka qenë kualitative si bised. Po, bikërisht pra ju kualitative, asë në prizin të, asë në prizin të. Kulturore, donë të të thoshtë. Kush pagoj faturën fund? Gjusën për gjusën, we shared. Dhe të takosh në kualitative? Po, si të thapë, se pagoj gjusën. Më ka thëmë për të takuar sot, të mesajin të. I shiko tani. Ona, ma shpiko pak, momentin e pagesës faturës, ishte pak e si kleqin apo jo? Jo, thjesht, unë nuk e kam problem, unë... Okej, aha. Mi me bimë, duhet të kursej, me ke parasysh. Edhe qarë tha ai që tha? Tha gjë apo jo? Thjesht e kaloj kështu sikur kruan të gjepen. Ai tha, unë nuk e kam problem, tha, unë jam përbërës një gjinore, edhe jam i parë në gjithë të sortoj këto. Edhe më ka shkuar këto. Qa, I wanna meet you again tomorrow for sure. E ka fillim për sot. Pa me pas nga Instagram kë. Po më falë, nuk thash është nga Marsi. E se në bëgë akonim dhjetë dhe s'fa gjenë. Po gjithi të shandove? Asë ju me gjithi. Po pëse ne e në këmë gjithë gjithë kostë? Po se a i kishtë të karike në ti, isha unë që u ofrova, dhe isha unë që i thash, can I join you? U mërë karike në ti me. Dhe pra si moment më ta mund t'ullja. Jo, absolutisht, kur a i se meriton një takim të dyta si herë, jo t'i s'ke përdalë me matë. Okej. Do gjejmë një më të mirë na për ty. Sa më rad, do kishe qenë tishe vetëm, kishe karrike kur ishe ulur vetëm, do kishe paguar po lekët tua në fund. Do thënë çfarë përfitove nga gjithë kjo? Më thua një informacion që ti se dije që e morë vesh nga ai. Nuk e di, do më thënë edhe unë mendoj se nuk do dalim takim të dytë. Ai kë? Takon një tjetër, thotë do të takova një anë Xhimali un. Me na çau kokën ajo po Milano, po Tirana, e kupton ti ke pjesën tënde në dorë, ti duhet të bësh ti ndrosh temën, aty duhet krosh ti një bisedë. Fakt, do të kanalizoj temën. Në një gjë që ka të bëjë me ne të dy dhe jo me Milanon. Si pretendon apo? Po është një fund jo kaq. Pastaj në fund fare do një në fund jo vetëm. Do flasësh unë jetoj atje ti këtu se s'do marrësh vesh në një gjë të madhe për Milanon edhe ai për Shqipërinë se i din gjitha, i din gjithë kuar çin. Jo. Po njeriu flet për gjëra të tjera kurrë që li lidhur për të fundit, pse je ndar, sa kohë ke që je ndar? Kush ishte problemi në marrëdhënien tuaj? Kush është liga jote më e gjatë, kush është liga jote më e shkurtër, sa herë që i lidhur kur i lidhur për të parë? Lidh, doja një informacion dhe prandaj po them. Në takimin ajo ishte shumë kualitative, po ishte një soi si takoj një njerëz në rrugë tani. Mua më duket e mërzitshme. Është super e mërzitshme, Ana ngrihe bythën, bëu gatë, duke qenë duamur jemi shumë vonë. It's a drama time.